Mbrëmjen e enjtes dyshohet se një person është mbytur në ujërat e akuariumit të portit të Durrësit. Burimet thonë se viktima është një ri por i pa identifikuar ende. Koha kur është konstatuar trupi i pajetë ka qenë rreth orës 22. Burimet nga policia kufitare bëjnë me dije se nga mesnata deri në orën 9:30 të mëngjesit të sotëm, skafet kanë kryer kontrole por pa mundur të gjejnë gjë. Të njëjtat burime shpjegojnë se një trup është parë gjatë orëve të natës në det, megjithëse nuk ka asnjë denoncim për persona të zhdukur apo të humbur. Nga kalata 0, aty ku janë dislokuar edhe mjetet e policisë kufitare të portit, shefi I policisë kufitare Toria Golli shpreh se është kontrolluar I gjithë baseni ujor, por nuk është konstatuar asgjë. Ne nuk kemi një denoncim konkret, por nëse ka një të mbytur rrymë detare, e nxjerrin atë pas 10 ditësh në sipërfaqe. Do të presim 10 ditë pasi nuk e konstatuam nga kontrolli. Pohoja Golli. Dyshohet se I riu ka qenë një marinar nga qyteti I Beratit. Ndërkohë, sipas njoftimit zyrtar të Bluve të Durrësit, në sallën operative të drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe në sallën e kufirit Durrës, nuk ka asnjë informacion për ndonjë të mbytur. Trupi I fundit që gjetur I pajetë në portin e Durrësit I përkiste një të riu sirian I cili humbi jetën duke u përpjekur të arrinte në not tragedinë e linjës Durrës-Bari.